Kadri Veselit i ka mbetur hatri pse kuvendi që drejton nuk arriti ta fusë në rendite nismën e 43 deputetëve që të premtën e kaluar kërkonin shfuqizimin e ligjit për gjykatën speciale. Këtë çështja e zuri në gojë edhe një javë më vonë, kur e mblodhi Këshillin Drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës në tubimin për mbyllës. Ai nuk specifikoi me emër në këtë akuzë, por tha se nuk pushtiet gatishmëri për ta kundërshtuar specialen. Ne para disa ditësh patëm edhe një sfidë, e cila ishte rreth gjykatës speciale në Kuvendin e Republikës Kosovës. Natyrisht se gjithë ne nuk e kemi pritur një entuziazm aq të madh i cili do të ishte edhe brenda vetë nesh për një gjykatë të tillë. Veseli, që është vetë një ish pjestari ushtrisë qlirimtare të Kosovës, tha se bashkëluftetarët e ti nuk duhet ja kenë frikën specialës. Askush nuk është mirë më shastis për ekzimin nga kjo gjykatë, po dhe një të nku askush nuk është mirë të friksohet nga kjo gjykatë. Unë jam shumë i bindur se liria e Kosovës dhe luta ushtrisë qlirimtare të Kosovës është shumë më e gjerë se kjo gjykatë. Veç kësaj, Veseli pjesën më të madhe të fjalimit ja kushtoi të arriturave si shtatë të partisë që udhëheq. Ky tha se zgjedhjet e 22 tetorit dëshmuan edhe një herë përkrahjen qytetare për PDK-n. Megjithatë, pranoi se edhe kësaj partie i nevojiten reforma. Veseli tha se veç për kushtimit në zhvillimin ekonomik të vendit, PDK ka prioritet të pengoj edhe influencat minuese të shtetësisë që vijnë nga Serbia e Rusia, por edhe të luftoj skepticizmin rreth shtetësisë së Kosovës e të ruaj partneritetin ndërkombëtar.